se ku ishit ju të ndërruar, jo ju personalisht, pa keq kuptime, po këta patriotët e mdhej, kur kisha e fanolit në Elbasan bënd të thirje për ndim. Vetëm muslimanët, tradicional, po themi, kanë ardhë dhe kanë ndihmuar kishën. Sigurisht edhe ortodoks, pa tjetë ortodoksët kanë qenë të parët, po, po marim këtë... Po, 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 e kam qenë, po. Dhe se më kuptoni, pra, ku ishit ju, pse nuk erdhët ju, pse se ndihmuar kishën? Pse muslimanët kanë ndihmu? Kanë ndihmu pa tjetër. Qka? Këmbanët i kanë vërë muslimanët. Kamerat e kishës i kanë vërë muslimanët. Telefonin, kur ma morën telefonin këtu, policia, policia, një hoqë më dhurojë një telefon. U gje, po s'ka blitë telefonin? Po, po, është e vërtet. Basa gjënë? Është e vërtet. Pse s'doli një shqiptar nga këto patriotët që po shpëtojnë për islamit, që të thoshtë ati kolla qarë, ke nevoj për këshu urdhëra. Po doli hoqëa. Pse pikërisht hoqëa? Tregon që nuk ka vetëm hoxhallar dhe habista e ku diu siç thuat, po ka dhe hoxhallar shumë të mirë, ka dhe hoxhallar që punojnë për fen, për kombin, për familjen, duhet t'i ndajmë gjërat. Nuk janë të gjithë ortodoksët grek ose serb, janë dhe shqiptar. Nuk janë të gjithë hoxhallarët ku diu dhe habista e ekstremista, po janë edhe të ndershëm, edhe të mirë. Duhet gjëja duhet të ndahen, duhet të shkoqitën pak. Jo, haq shpëtojmë ne për islamit e po shkojmë ne po ta. Kjo këto pagëzime për mua si prift janë të tallesh me Zotin edhe me Krishtin. Unë, nëse më vjen dikush, edhe zotria, me gjithë respektin e madh që kam për zotrinë, më vi dhe të marri kungimin në kish, unë nuk e jap kungimin, sepse këta janë pagëzime politike. Politike? Ai nuk po thot unë do bëhem katolik se do bashkohem me Krishtin ose me kishën. Ai thot unë bëhem katolik për të shpëtuar nga Islami. Po kush po të merr me dhunë në xhami? Kjo, çfarë më thon? Çka më thoni? Po, nuk e di. Se s'po guxoj më thon pasan vet. Mas pore që i nderuar po fol në aspektin e fesë më tepër, edhe lëvizja dhe qënë, të ketë ata që kanë pa gëzue, nashta asë, ne për që nuk kënë lëvizja dhe qënët. Ajo është, ka shpërthy mas 25 viteve propagandë antikomtore. Ajo ka arë si rezultat i paracitjeve të gjallorve. Që thash pozit, prej kryet po që e përmenë kërë i mogën, po. Të novës e të pushtë. Të gjithë kanë propagandu gjithë dit e natë të shpërzu gjithë imësirë kundër kombit. Po që e një pytje konkrete, për shumë, qka nëse atë Nikola Gjuf ka danë me fillu një me bo, se faktëve që kam fillu iniciativa, për me bo një kishë ortodokse autocefale shqiptare në Kosovë. A jeti dakord? Po këtë e përkron, qësh nuk e përkron. Duhet me qenë shumë i djetë traktor për nëse përkron. Që tjo qëllimi. Kë zëtëria për në telefon, që ashti apet që ka fulli, i që e gjallon në havo. Ja, nuk që kërra i hoxha tjetër që ja ka shkollu në Turqi fëmin, dhe me të mytë për Turqin. Me që ka shkollu fëmin, që para me në përsoj, pak shitët.